Gjëja mërë si shpenë jetë është të mos frikesh të jesh njëri. Arti të bën njëri. Edhe prandaj edhe jemi këtu. Një falënderimi veçantë të organizatorëve të festivalit që na nderuan me mundësin për të hapur festivalin me filmin tonë dhe gjithë bashkëpunëtorëve kreativ, duke filluar nga figurantët, studentët e artit dramatik pranë UŠT-s, e gjithë tek aktorët profesional që sonte janë në skenë nga Maqedonia, ma gjithë ato nga Kosova dhe Shqipëria, të cilët nuk arritet në bashkangjite. Me gjitha të gjithë kontribuan dhe plotësuan një boshllëk në zhvillimin e filmit shqiptar në Maqedoninë e Veriut. Dhe shpresoj dhe uroj që në të ardhmen të kemi sa më tepër filma nga autor shqiptar të këtij vendi. Ju falenderoj. Hola, me merit është bërë një vlerë e shtuar e Tetovës, ose si që thonë sot në të kohët e sot është brendi Tetovës. Zakonisht festivalet fillojnë me fest, që do të thotë është fest e artit, dhe Oda i ka mundësu qytetarëve të Tetovës diçka që ka mungur shumë, që është dashë të shtojnë ata që meren me regullimin e mirëqenjës qytetarëve, që flasin emër të popullit. Oda me një sakrificë dhe me një përkushtim ka arrit të ofroj dhe qytetarëve mundësin të shohin vlerat kinematografike që kultivohen në përbohë. Dhe me thënë nëse dikush ka dëgjuar që filmi Anet ka fitu, dhe regjizori ka fitu në Cannes, edhe shef Cannes si diçka shumë të largët, shef festivalin e Cannes me gjithat glamurin që ka dhe thot, ah, tani ka rasin të shef filmin Anet këtu. Që që këtë boshllëk, ti Foda e kam bëluar në mënyrën më të mirë të mundshme, dhe meritojnë lavdata gjitha atë shuna dhe goca që punojnë në mënyrë vullnetare dhe me një përkushtim jashtëzakonshëm. A filmi i tretur është gjëruar në vitin 2018, dhe të vitit, për shkak se kisha dëshirë të i kuadroj të gjitha stinët e vitit. Prandaj, me gjithat, filmi ka pasur 36 ditë gjërimi, me gjithat, ajo ka qenë e shpërndarje të vitit. Filmi ka qenë vështirë për të gjëruar, pasi zakonisht kur shpërndohen ditët e gjirimit bëhet më vështirë organizimi, mobilizimi aktorëve. Do me thënë, unë e kam pas 3 ndërprerje gjatë tërë vitit, kështu që ka qenë më vështirë për mua. Tani, basi e përmenda që filmi e gjiruar 2018, 2019 ta ka qenë faza e post-produksionit dhe në vitin 2020 patëm rastin me pandemin, kështu që gjithë festivalet u anulluan, gati të gjitha ato, spaku ato me renome, dhe filmi kështu pauzoi një vjet, tani ka filluar, do me thanë, kam pasur ty paraqitje speciale në Prishtina Film Fest dhe Tifoda këtu në Tetov. Motivin për të shkruar skenarin e morën nga romani i shkrimtarit ton, Abdulaziz Sistami, Të treturit e Projonës, e cila ka të bëj me një periudhë të kaluar, duke filluar diku mes viteve, mes dy luftrave botërore gjerë në vitet e 12-ta, dhe në qendër të rëfimit ka një karakter fiktiv i cili shkruan memoaret e ti dhe në zbulon familin e ti dhe kohën e me theksteve që anë kohën në fund të luftës së dytë botërore, konfliktin mes partizanëve dhe ballistëve. Dhe në bazë të saj ai na shpalos diçka të rëndësishme për jetën e tij që e ka bartur si faj në ndërtegjen e tij një kohë të gjatë. Përshëndetje Berat, fillimisht faleminderit për organizimin e festivalit, po diçka që doja t'ju pyesja unë juve ishte se si ka vijuar organizimi i festivalit deri më tani. Fillimisht faleminderit për mundësinë për me paraqit para publikut punën tonë, që kemi përgatit për rreth një vit. Punë ka qenë normalisht e vështirë, mirë po shumë procesën e zhvillim edhe në formën online para prakisht, ku është formë aplikimi, edhe aplikusi në formën online edhe aplikon, që kemi pas një fluks prej 3.013 filmave cilat kanë
apliku kanë shpreh dëshirën për me qenë pjesë dhe prej tyre janë atë film përgjetur që edhe do i shfaqim këto 7 ditë. Po dyshim që ekipi ka pas një punë shumë madhe dhe me ngarkesë dhe me përgjegjësi, mirë po, pse ja kemi dalë dhe do i shihim së bashku gjithë këtë një javë. Po, s'kam dyshim se Tifoda, do me thënë 10 vitet e fundit, ka qenë një ndër festivalet më mirë njohëse në Tetov, dhe filmat të cilat i kemi përcjellur këtu kanë qenë ndër më të mirët që kemi parë ndonjëherë. Faleminderit që pranuar të intervistoni nga ne dhe ju uroj gjithë të mirat në festival. Faleminderit shumë. Kalofshi gjithë mirë, ftoj gjithë të vinë edhe të ndjekin filmat për gjatë 6 ditëve të radhës. Gjithashtu edhe ne i ftojmë njerëzit që të vinë të ndjekin filmat në Tifot, sepse padyshim filmat e Tifotës janë më të mira siç se ka edhe më herët.